Një ditë pasi zbatoi vendimin e gjykatës për masat e arrestit ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha, njëherë është edhe kryetari i Partisë Demokratike të Rithemelimit, dhëndrit të tij Jamar Bërmalltezi dhe ndërtuesit Fatmir Bektashi, cpak përmes një njoftimi zyrtar, jep argumentet që çuan deri në këtë përfundim. Akuza e vetme për ish-kryeministrin Berisha është ajo e korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror, për të cilën ai rrezikon një dënim nga 4 deri në 12 vjet burg. Cpak rendit provat se si arriti në këtë përfundim për të marrë të pandehur ish-kryeministrin Berisha. Sipas akuzës, të gjitha veprimet e kryera nga Berisha kanë çuar në përfitim direkt të dhëndrit të tij Jamar Bërmalltezi. Kreu i Partisë Demokratike të Rithemelimit sipas prokurorisë, gjatkohë që ishte kryeminister, ka përdorur pushtetin për të miratuar akte ligjore apo nënligjore për t'u shërbyer interesave të 5 familjeve që figuronin pronar, ku fituesi drejt për drejt ndër të tjerë rezultonte të ishte bashkëshorti i vajzës së tij shtetasi Jamar Bërmalltezi. Berisha, thuhet në njoftim, ka realizuar nëpërmjet presioneve dhe urdhrave ndaj administratës privatizimin e pronës shtetërore. Spak hedh gjithashtu akuza se ish-kryeministri ka vendosur në dispozicion të dhëndrit të tij strukturat e administratës shtetërore që e kanë ndihmuar në të gjithë procesin e kalimit të ish-klubit sportiv në duart të pronarëve. Provat e bëra publike zyrtarisht nga Spak çuan në arrestimin e dhëndrit të Sali Berishës, Jamar Bërmalltezi, dhe vendosën masën e detyrimit të paraqitjes për kreun e Partisë Demokratike dhe pengimin e largimit të tij as vendit. Kreu i Rithemelimit ka kundërshtuar masën e sigurisë vendosur ndaj tij detyrim paraqitjeje dhe ka thënë se gjithçka është bërë në kundërshtim me kushtetutën.